Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Nerv. Emisioni i sëntëm ka një format krejt tjetër për emisioneve paraprake, për shkak të situatës krijuar lidhur me ekspozitën masakrat në Kosovë. Sonte nuk do të jem një koqir, po sonte do të kem një emision bashkë me mikun tim të ngushtë, Rën Gjinovcin, me cilin do ta diskutojmë bashkë situatën e krijuar lidhur me ekspozitën masakrat në Kosovë 1998-99, të hapur në sheshin Nën Tereza në Prishtinë me 24 mars 2026 për 27 vjetorin e bombardimeve të NATO-s kundër saqeve të forcave policore ushtarake serbo-jugoslave. Rën, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe, faleminderit që erdhe. Mirëmbrëma, mirë se ju gjeta, po më vjen mirë që prapë pas një kohe për i drejtona publikut kosovar përmes këtij emisioni. Okej. Po tash ti unë po të intervistoj ty, ja? Po, sonte unë jam musafir i emisionit tënd. T'ja nisë për ngjarjes të fundit edhe që e tronditi komplet publikun e Kosovës, që është ardhja e policisë në banesën tonë edhe bastisja e konfiskimi, sekuestrimi i pajisjeve, kallëzana qysh ka ndodhur me detaje, çka ka ndodhur në orën 2:30. Po me 30 mars, do me thonë fillim të kësaj jave, me 30 mars në ora 2:30, kom qenë në banesë duke punu, duke u përgatit për mi bo disa përgjigje për edhe të mendu për si mi u përgjigj kësaj kampanjës fushatës linquese. Edhe në 2:30 dy persona të pa uniformum kanë ardhur dhe i kanë mshu ziljes. Edhe unë i kom pa për ati shpiun i derës që kanë qenë civilë dhe nuk e kom hap derën. Sepse kom mendu që mujnë me qenë persona që kanë ardhur më dëmtu diçka. Dhe kanë fillu me i mshu derës mandej, edhe kjo ka vazhdu për rreth 20 minuta. Unë automatikisht e kam njoftu policinë e Kosovës, që dy persona kanë ardhur para banesës teme dhe po i mshojnë derës, po kërkojnë me hy mbrenda, po unë nuk po e di kush janë ata. Dhe i kam njoftu plot miq të mi, që se çka është ndodhur, mesin e tyre ke qenë edhe ti. Edhe mas një 20 minutave afërsisht kanë ardhur forca policore, domethënë pjesëtar të policisë që uniformuar. Jo, bashkëshortja ka dalë, edhe fëmijët kanë qenë për fat mirë në shkollë dhe nuk e kanë pa krejt atë situatë skandaloze e shqetësuese. Edhe domethënë kanë ardhur siç ke të tregu forca policore të uniformuar, pjesëtarë, dhe ata kanë qenë të shqetësuar se kanë menduar që ka ardhur dikush më kërcënu ose më dëmtu, dhe ideja tyne ka qenë me ardhur dhe me arrestu ata dy persona. Mi për kur kanë ardhur ata kanë pas që janë kolegë, sepse kanë pas begja të policisë të Kosovës, edhe kur e kom hap derën, policia e Kosovës ka thonë këta janë kolegë këto, kanë ardhur këto për me bastisë banesën. Çka ke menuar në ato momente? Jam komplet i shokuar se kum besu kur që mundet me ndodhë një gjë e tillë. Edhe do me thonë, jenë fut kështu pak si, do me thonë, pa marrë leje, kështu, nuk kanë lyp leje, po veç jenë fut. Na kemi urdhër për prokurorisë dhe më kanë lënë një letër në dorë, po jem konë shumë i shokuar se ka pas disa pjesëtar të policisë pa uniformuar, cilët jenë fut mbrana, dhe sen një parë që ma ka kërku personi i parë që u hyu, ka thënë telefonin dhe laptopin do të me i lënë këto. Edhe e ka kërku dhe paswordin e telefonit, ja kom thënë tash nuk kam kurrë me mshef, kështu që mundesh me marrë paswordin e telefonit edhe laptopin aty, dhe kanë fillu me bo bastisje dhe me këshyrë si qa ka, një bastisje krejt sipërfaqësore, se si duket edhe qëllimi i tyne ka qenë se... Aty kom rria dhona. Po, edhe ke pa që ka qenë sipërfaqësore, kështu jo forse. Një fort të thellume kështu, dhe ideja tyne ka qenë do me thonë me marrë laptopin edhe me marrë telefonin, edhe që kanë konfisku tjetër u konë edhe një libër, Masakrat në Kosovë 1998-99, cili është publik edhe mundet me u gjetë në librarinë Dugagjini. Edhe 2 letra që kanë qenë mbi tavolinë, cilën i kom pas disa shënime lidhur me përgjigjet që duna mi dhonë lidhur me kampanjen linquese kundër meje që është zhvilluar aty në ditë. Edhe më kanë shoqënuar në polici, më kanë thënë dush me u intervistu prej prokurorit, kom shku aty. Policia në prokurori? Në prokurori, pardon. Edhe prokurori do me thënë më ka intervistu për afërsisht 3-4 orë. Fillimisht shumica e sugjerimeve të miqve të mi, shumë prej miqve më kanë sugjeru që është mirë mos me folë me u mbrojt në heshtje, po unë edhe i papërvojnë këto punë. Asnjëherë në jetë nuk jam arrestu, asnjëherë nuk jam intervistu as pi prokurorisë, as pi policisë, edhe s'kom pas përvoja tilla.
Kur shkova aty, unë e mora dhe librin me veti, edhe vendosa me fol. Nuk më isha me u përmbajt. Po pse na the ketë neve që po mire keni s'foli. Nuk s'foli, po mbrona në heshtje. Edhe po mandej vendosa me u mbrojt në Shpër me sqaru të publiku arsyeja pse na s'dojna me fol, është kur je i bindur që rasti jo politik qysh është. Po kjo ka qenë Ti veç thjesht s'don me marr pjesë në atë maskaradë dhe i thua din çka s'po du me fol se po du mu kry sa më shpejt procedura, për mos me zgat 3-4 orë, zgat brenda 1 orë dhe ti ec e vazhdon betejën publike, që kjo është arsyeja pse na të kena thonë krejt mos fol se ku gabim, po si do të jetë unë veç sajnë e parë 3-4 orë, po ajo është me motive politike, aty s'ka lidhje çfarë flet ti. Edhe sajnë e parë që ja kom thonë prokurorit dukon që kjo është absolutisht e motivuar politikisht, edhe çu reagoje? Po ai u befasu pak, kështu ke përshtypja jam që u befasu, thash kjo është krejt politike, tha jo nuk ka absolutisht kurrë politike, thash kjo është kryek politike. Edhe ju po doni me luftu kryeministrin Kurti përmes meje. Si do qoftë, unë njëherë fillova mi kallëzu për libër, edhe ja tregova librin, ja tregova kopertinën e librit, i thash sheh këtë kopertinë e librit. Kjo thash është kopertina e librit Masakra në Kosovë 98-99, cilën e kom botuar në shtator vitit 2024. Dora në kopertinën e këtij libri thash është Dora e Antigona Deliu, 16 vjeçare, nga fshati Abri e Drenasit, cilën forcat policore serbe me 26 shtator 1998 e kanë përdhunuar e mandej e kanë masakruar. Edhe mandej fillova ja tregu krejt fotografitë, rreth 200 fotografi që janë libër, e cilat janë të agjencive të ndryshme ndërkombëtare, Reuters, Associated Press, EPA, AFP e kështu me radhë, dhe i këshyri gjitha se cila më e tmerrshme se tjetra, është duket ty që ky libër i konvenon servisë. Edhe ai është kështu pak, domethënë, filloj për punën kemi diskutuar gjëra gjatë për këto masakrat, edhe mandej filloj për punën e ekspozitës edhe për rastin e Dubravës, edhe domethënë biseda zgjati për afërsisht 3-4 orë, se kishte shumë edhe digresione kështu, po edhe u dashke me u daktilografu krejt dëshmia jam aty. Mas 4 orëve, çka thanë, çka u vendos, çka të lypën për teje? A i kishin krejt për çka kishin ardhur, librin, laptopin, telefonin? Do me thonë, a i tha që mundësh me shku në shtëpi, procedura vazhdon tutje, kërkun edhe paswordin e laptopit, cilin njavdash, se thash, edhe pse aty mundet me pas edhe gjana personale, thash unë po ja paswordin për shkak se është me rëndësi me u sqaru që unë nuk kam kurrë me mshef. U befaseshin ata për kësaj gjasje? Po, duket që po, u befasun, se unë thash nuk kam, se mandej edhe avokati më ka tregu që mundesh mos me, unë thash nuk kam kurrë me mshef. Që ku e keni laptopin, kontrolloni, thash jam i hapur, mundeni me arë në banesë, kur doni, sa herë doni, veç mjaftoni, në zyre, ku doni jam 24 orë në dispozicion për çdo pyetje që mundeni me pas, për çdo paqartësi, çdo shqetësim. Pas ke fol me ta si me kon prokuror norvegjez. Ti pas ke trajtu ata si me kon krejt situata normale. U befasun se ai prokurori ish prej Podujevës, edhe kur thash shënojeni paswordin thash është adem demaci krejt me të vogla. Edhe ai filloi me kesh. A është për një meqë? Po. Nëse duhet paswordi para këtij, u kon Hasan Prishtina. Kështu pak a shumë ke biseda. Shko mirë po më atë fort paswordat me naj numër, me naj çka. Se tash njerëzit që ta kanë mësuar atëherë, në tjetri mund me kon ai Skënderbej. Okej, po krejt që tu kena ardhur për shkak të ekspozitës për masakrat. Librin që kena këtu edhe me të cilin jena konë shumë të angazhuar për me promovu si një dëshmi e krimeve që ka ndodhur në Kosovë, edhe një dëshmi e vujtjeve që i kanë përjetuar civilët në Kosovë, ke vendos me e kthy në ekspozita, po na kallëzon çka është kjo ekspozit, ka ardhur kjo ide, ku bazohet, pse vendoset me ekspozita është vazhdim i projektit. M'fal, po se të ndërprej. Po, ekspozita është vazhdim i projektit të librit. Domthonë kur e kom bë librin, e kom pasur që libri mundet me pas një kështu impact, po për me shku ma tutje, du të me vazhdu me ekspozitë, e cila është vazhdim i projektit. Po as kjo nuk mjafton, se ekspozita ka me najt një javë, 10 ditë në sheshin Nën Tereza, edhe kjo nuk është e mjaftueshme. Prandaj hapi i radhës është një website. Website për cilin kem punu, do me thonë dikun 18 muaj, prej kur është dëpëtu libri, kemi punu konstant për me kriju website-in për gjitha masakrat që kanë ndodhur gjatë vitit 1998-99. Do me thonë është një trilogji, libri,
një projekt shumë i madh. Ekspozita, që është një projekt shumë më i vogël, se qëndron veç 10 ditë në sheshin Nën Tereza, kështu ka qenë ideja. Edhe mandej website-i, cilin mundesh me pas çanse në krejt botën, Londër, Berlin, Paris, Washington, Peking, Rom, Prishtinë, kada. Edhe ideja është me konë në 3 gjuhë, në shqip, serbisht, në anglisht, me 200 fotografi cilat i mblej për 10 vjet, edhe domeni edhe krejt programimi, dizajnimi, gjithçka është e parapame për 10 vjet. Edhe planifikojmë që gjatë këtij muaji, në fund të muajit, ndoshta me 27 prill, viti 2026, me lancu website-in, sepse është edhe përvjetori i masakrës më të madhe që ka ndodhur në Kosovë, numerikisht masakrës së Mejes. Kështu që kur e ke bërë çet libër, a ke menu që ky ka nevojë për mu përmirësu tutje, mu punu mi ta tutje? po patjetër. Edhe Se gjithherë mund me dalë sene të reja, mundesh me gjetë dëshmi të reja që nuk i ke ditë më përpara, mundesh me dalë fakte, publikime të reja. Edhe për shkak është ideja e website-it. Se website-in ti mundesh me përditësu në kohë reale. E kjo është ideja. Për shkak paret e shitjes, unë për këtë libër kam punu dikon 4 vjet e gjysmë pa asnjë kompenzim material. Sepse kjo është një punë që më ka përmbush. Kur e kam nisë në vitin 2019, unë kam qenë i shokum që Kosova nuk e ka një libër me krejt masakrat që kanë ndodhur në Kosovë në 88-99. Edhe i kom hi kësaj pune në mënyrë vullnetare për 4 vjet e gjysmë, 5 vjet ka zgjatë gjithsej projekti, po për 4 vjet e gjysmë kom punu komplet vullnetarisht për me kry këtë projekt. Edhe paret për i shitjes të librit, unë kom mujtë mi marrë sepse jam autori i librit, po nuk kom pranu mi marrë, janë 60.000 euro për i shitjes të librit, nuk kom pranu mi marrë, po i kom dhonë për krijimin e website-it, sepse website është një projekt që kushton shumë, sepse blerja e fotografive është shumë fish më e shtrejtë sa për libër. Blerja e fotografive prej agjencive të huaja. Sa kushton pavarësisht një fotografi për libër? Sa ka kushtu? Po ka fotografi që kanë kushtu 50 euro, ka 75 euro, ka 100 euro. Po për website agjencive të huaja. Po na një 150, varet se sa na një nuk ta japin hiç. Kurse për website çmimi është 2 fish, 3 fish, 4 fish më i shtrejtë, sepse edhe kozgjatja është për 10 vjet. Edhe ka ma shumë audiencë. Ma shumë audiencë, po sepse është krejt bota, nuk është veç. A e mon men sa kanë kushtu fotot për libër? Për libër fotot kanë kushtu dikon 10.000 euro, edhe dikon 20.000 euro ka kushtu shtypi i librit, që është krejt 30.000 euro. Dhe 10.000 euro tjera janë përdorur kryesisht për dizajn, për përkthim në shqip, në serbisht, për përkthim në anglisht, për redaktim në serbisht edhe për redaktim në anglisht. E fotografitë e website-it? E fotografitë e website-it se janë ato e mshel projektin, kjo mundet me shku në shtat dikon të 30.000 euro, përse veç fotografitë e website-it. Pra pare që mbledh për shitjes tash po përdorën për me mbledh fotografitë, të drejtat autoriale të fotografive për 10 vjetë. Po, mandej është tekstet, përshtatja e teksteve, mandej dizajnimi që ka zgjatë pothuajse 6 muaj, programimi po ashtu që kanë zgjatë disa muaj, kriptojmë shpenzime. Libri në janë, website në tjetrën? Ekspozita në Ekspozita është problemi për cilin problemi. Do me thonë, ajo që shkaktoi një problem të madh, tashti poenta e keq që ti emisioni është na me kallëzu të vërtetën për ta, sepse gjatë atyne ditëve sa ke krejt kjo hallakama, histeria kolektive, reagimeve, nuk ke pat asnjë mundësi mos sqaru çka është në të vërtetë, çka ka ndodhur. Kallzona s'ka pas mundësi e vërtet. Se aty me sa e di kanë qenë 49 masakrat ekspozuar, pse 49 kur libër janë më shumë? Po, libër janë do me thonë 105 masakra, pas në libër nuk janë prezentuar me 105, janë të evidentuar me 105, kurse të prezentuar janë 83, sepse për 22 masakra ka qenë plotësisht e pamundshme, pothuajse plotësisht e pamundshme për me gjetë dhëna prej gazetave, vendore rajonale, ndërkombëtare, raporteve të organizatave për drejtat e njerëzit, vendimeve të gjykatave, dokumenteve, librave të botuara kështu me radhë. Dhe janë vetë 83 të publikuara. Mirë, por në ekspozitë ka qenë e pamundshme me i qitë gjitha masakra. Do të thonë 83 për një mori arsyesh. E para ka qenë edhe buxhetore, nuk kemi pas buxhet mjaftueshëm. Edhe e dyta ka qenë se për disa masakra nuk kemi pas fotografi. Edhe ekspozita nuk ka kuptim me kon veç tekst, duhet me pas edhe fotografi. Për disa masakra nuk kemi pas citate, sepse prezantimi i një masakre në një pano në ekspozit ka qenë kështu. Dimenzionet e panos kanë qenë 2 metra e gjatë, 1 metër e gjerë, edhe në fund ka qenë fotografia që e ka ilustruar masakër, si për fotografisë ka qenë një citat i dëshmitari, okular ose një të mbijetumi, edhe krejt nalt kanë qenë dhëna relevante se ku ka ndodhur masakra, në cilin vend, kur ka ndodhur, kush e ka kryer, çka ka ndodhur, sa persona janë vrarë,
ty referu listës së organizatës jo qeveritare Fondi për Drejtën Humanitare me selin në Beograd, po me zyre dhe në Prishtinë. Qështu financukje sa ato kushtojnë? Mi bo platformat e panove që janë me metal, po besoj, Po, mi shtyp banerat e tjerë, sa ka kushtu dhe kush i ka financu, se vazhdimisht të thonë e ka financu kuvendi, a ka financu kuvendi krejt? Kuvendi i Kosovës na i kemi kërku, kjo është bo për dy organizata, dhe për organizatës atë mavere, ku punoj unë, edhe për organizatës jo qeveritare Integra, cila është një organizatë partnere që merret me drejtësi tranzicionale. Na si atë mavere kemi apliku në JYSK edhe në KFC, dy biznese private, për me gjetë fonde për me realizu ekspozitën. Edhe na i kemi marrë 5.000 euro prej KFC-s, 5.000 euro prej JYSK-ut, 1.000 euro prej CVB-s, Cultural Heritage Without Borders, 700 euro prej një organizate jo qeveritare në Luxemburg, BES, e cila ka organizu promovimin e librit Masakrat në Kosovë në Luxemburg, edhe Kuvendi i Kosovës pashtu i ka dhënë 5.000 euro. Do me thonë sa ka ndonë edhe këtu kompanit krej. Tash, pashtu e më përdorë edhe një pjesë e vogël e pareve për me ble fotografi prej shitjes librit në librarinë Dugagjini, edhe prej ex-fisit po ashtu e cila ka dhënë një pjesë pareve për website, jo për ekspozit, po për website me cilat i kemi ble fotografit për website, se disa, kur i kemi ble për website, i kemi ble edhe për ekspozit. Do me thonë total dikun bugjeti i ekspozitës është 20.000 euro, e për parat të Kuvendi i Kosovës ka apliku organizata partnerë qeveritare Integra, sepse... Kush e ka shkru tekstin, do me thonë ti e personi që ke shkru tekstin? Autori i librit jam unë, unë i kom shkru tekstet, gjitha masakrave që janë prezentu me në liber edhe... I ke përshtatë për ekspozitën? Po, mandej këto tekste, se përshamë një masakrë në liber paraqitet me 4 faqe, 5 faqe, 6 faqe në një. Atje nuk është e mundshme se dimenzionit janë 2 metra e nalë, 1 metër e gjonë. Fotografia, një tretën ta merë fotografia, një tretën e merë citati, edhe një treta du të me konë veç për mi prezentu dhanat shpejt, se qa ka ndodhë, ku ka ndodhë, kur ka ndodhë. Ju e keni qitë me 24 mars për vjetori i bombardimeve të NATO-s, dhe qëllimisht me siguri, edhe disa dit nuk ka pas në e farë reagimi... Jo ka pas. Po reagimi kështu të mlaja nuk ka pas. Jo ka pas reagime me 24 mars ka qenë e marte, e kemi vendosë më në gjesë në ora 8 në kështu, ose 10, deri në 10 o përfundu krejt, edhe reagimet kanë qenë të jashtëzakonshme. Të martën, të mërkurën, të ajten edhe të premten, deri në ora 4, diçka kështu. Unë e kom qenë pëthuj se çdo ditë në përshesh tu taku njerëz edhe, po edhe kur s'kom qenë në përshesh, kom marrë me djetra mesazhe prej qytetarëve të ndryshëm, po edhe prej miqve, bashkëpunëtorëve, familjarëve kështu, që kanë qenë super të fascinum me ekspozitën. Me gjithçka rreth ekspozitës, me përzgjedhjen e fotografive, sepse një masakër në libër paraqitet zakonisht me 2, 3, 4 fotografi varësisht sa ka. Edhe në libër ka fotografi shumë të rona. Për shkak të është një paralajmërim që duhet me pas kujdes kur ta lexoni se ka fotografi shumë të rona, mundet më shkaktu shqetësim edhe siklet. Tash na nuk i kemi zgjedh fotografitë e rona për me i vendosur në ekspozitën në shesh. Jemi kujdes që për 49 masakra që i kemi prezantuar në shesh, fotografitë me qenë emocionalisht shumë të forta, po jo me qenë morbide, jo me qenë terrorizuese për qytetarët e Kosovës. Se mundet të me pas edhe fëmijë që ecin aty. Po pra, është hapësirë publike dhe do të me pas shumë kujdes. Edhe reagimet ishin kryesisht pozitive. Reagimet kanë qenë super pozitive, domethënë, ju kanë pëlqyer njerëzve fotografitë, ju kanë pëlqyer citatet e dëshmitarëve, ju ka pëlqyer gjithçka, dizajni, dukja, se ka qenë edhe një farë integrimi me sheshin Nën Tereza, ku drujt aty për rreth sapo kanë qelë dhe aja ngjyra e panove ishte pak kështu, jo krejt e bardhë, po si ngjyrë qumshti dhe përshtatej shumë mirë me ato dhe dukej kështu, sado që tema ekstremisht e rëndë, dukej shumë... Ku o pika e kthesës? Po, veç duna me thonë që ka pas edhe disa reagime tjera. Do me thonë që nuk kanë qenë pozitive, që është të martën për më duket të mërkurën, ka pas reagime për një masakër që nuk është e përfshime aty, e cila nuk ka mujt me u përfshi se ka qenë rëmbim. Ka pas reagim për një masakër, e cila nuk ka mujt me u përfshi se s'kemi pas fotografi për atë masakër. Na i kemi bu veç 49, nuk kemi mujt me ishti krej. E na imi konë të bugati kështu me ju kthy përgjigje njerëzve, në mënyrë që me i përfshi sugjerimet që ata i kanë dhe me ju tregu që na imi të e bo dhe website-in, edhe shumë shpejt kanë me i pas informacionet krejt, sikur që në libër në website, pa pagesë, pas një pengesë, ku do që të ndodhë, një veç në Kosovë, pa ku do në përbot.
Edhe të premtën në mramje masdite, vonë masdite, unë e kom pa një reagim që ka ardhur prej deputetit, antarit të Partisë Politike Lëvizja Vetëvendosje. Disa miq ma kanë dërguar një reagim të tij, antarit Lëvizjes Vetëvendosje, deputetit Kuvendit të Kosovës, Enver Dugollit, i cili ka qenë po ashtu i mbijetum i masakrës në burgun e Dubravës. Edhe kemi filluar me u bogati, me u përgjigj, sepse reagimi aty ka qenë bajagi i ashpër, sa i kërkon edhe intervenim të prokurorisë dhe mediat, mandej e marrin, mediat shumica e mediave e marrin për shkak se kritika po vjen prej një personit vetëvendosës dhe marrin dhe fillon mu bo shumë e madhe. Na fillojmë me u përgatit për me u përgjigj edhe me sqaru, mirë po situata qysh me thonë, radikalizohet shumë edhe fillojnë me ardhë sulme të pandërprejme, që për bindjen teme, edhe nëse s'kanë qenë të orkestrume paraprakisht prej ati momenti e tutje, jenë bot të orkestrume. Edhe ka qenë një reagim shumë i furishëm i njerëzve. Do me thonë, vend që me pas nështë një reagim, s'ku marit me e kuptu, në vend që me pas një reagim, kështu me thonë, që kjo ekspozit shumë e mirë, po qëtu ka një pasaktësi që duni me evidentu. Nuk ka qenë ashtu. Do me thonë, sulmet kanë qenë kështu, këto du të me e shkatru komplet këtë ekspozit. Që për mu u konë krejt e habitshme, sepse krejt qytetarë që e kanë pa, me qindra, nështë mira qytetarë që e kanë pa të martën, të mërkurën, të ajtën, të premtën, kanë qenë mandej të shokumë, se kanë thonë, heqja të saj ekspozite, nuk ju kontribon familjarëve të viktimave, të mbjetumëve të tyne masakrave, nuk i kontribon kujtesës kolektive, edhe i konvenon veç atyne që e kanë kry këtë masakrë që i vjen shtetit Serbisë, forcave policore ushtarake serbe jugoslave. Qysh është e mundshme, do me thonë mu bo një reagim kaq i madh, e ty mos me ta prej kur qysh truni pse po ndodh. A menon që ka pas aty diçka? Do me thonë çka u kon reagimi i deputetit saktësisht? Reagimi i deputetit u kon që në këtë masakër nuk janë 106 persona të vramë, po janë 116 persona të vramë, kjo u kon e para. E dyta u kon që nuk janë 58 civil të paarmatosur, e 48 civil të armatosur, se gjithë kanë qenë të paarmatosur, që është e vërtet, gjithë kanë qenë të paarmatosur. Edhe reagimi pjesa e tretë, pika e tretë e reagimit ka qenë që duhet të intervenojë prokuroria sa më parë. Mediat kontrolluar me kryesisht prej partive politike opozitare dhe antarë, partitë politike opozitare, antarë të organizatave jo qeveritare që janë të afërta me partitë politike opozitare, me ish regjimin kështu, kanë filluar një fushat kështu të ashpër, linquese kundër. Qysh gjetën ata tokë fertile për me nxit keq atë reagim qytetar, se ka pas pafund njerëz që kanë reaguar, do të thonë edhe unë s'misha me besu. Qysh është e mundshme, do të thonë? Çka këtu, çka rrengu, çka gabimi, çka është problemi? Më nësh me nas qaru. Problemi të prezentimi i masakrës të burgut Dubravës? Qysh mujtën ata pi një fjalie në ekspozit me fitu keqat për kraje për keqat reagim? Do me thonë ajo nëse s'kish pas kur farë baze, s'kishin mujt, ata diçka kanë gjetë ato. Po, nështë sepse fjalia u dasht me konë ma e qartë edhe me ngushtu hapsinën ose me zhdu krejt hapsinën e keq leximit ose keq kuptimit ose keq interpretimit eventual cilin ata kanë shfrytzuar për me lexojmë. Bile, për këtu për eftoj edhe regjin me në animu tash me pamje, që qytetarët me pa, unë e kam të printu me qushu do gbaneri, po regjia më në tash me qitë komplet në kuadër, edhe me pa qytetarët qushu do që kjo baneri për burgun e Dubravës. Qa dit në ekspozit, kur gjë s'pështeja s'pëheki, krejt mujnë me pa që në anën e majtë janë dhana statistikore që kalzojnë sa veta në vra, qëfar statusi kam pas, qëfar etnije. Në anën e djathë është titulli burgu i Dubravës edhe fillon teksti dhe unë po e lexoj krejt. Thot, më në 1923 maj 1999, në burgun e Dubravës në Istok, forcat sërbe vranë gjithsej 106 veta. 3 me 19 maj, 34 me 21 maj, 58 me 22 maj dhe 11 me 23 maj. Prej të vrarve, 48 figurojnë persona të armatosur shqiptar e 58 si civil të pa armatosur, 56 shqiptar, një ashkali dhe një bosnjak. Tashti, që tu është, do më thonë, reagimi ti kryesisht është bazu të fjalia prej të vrarve 48 figurojnë persona të armatosur shqiptar.
Edhe që ky ka qenë reagimi. Por, nëse ti e para panos, ti e lexon krejt, besoj. Tash nëse e lexojmë Jo me krejt, ndalsh aty. s'nalesh aty. Se nëse ndalesh aty tani Se- kesh interpretimi e kesh kuptimi yt ka me konë edhe më i Ti thellë. mundesh me gjetë çfarë do, në çdo tekst mundesh me gjetë një copë, një fjali edhe me nxjerr pi kontekstit. Po nëse e lexojmë, thot gazetari i Washington Post, Daniel Williams, vizitën e tij të dytë në burgun e Dubravës në majin 1999 e përshkruan. Këto janë fjalë tash të gazetarit të Washington Post. Thot autoritetet serbe i kthyn gazetarët prap pas 2 ditësh mas 2 sulmeve të tjera. Kësaj radhe, verzioni zyrtar se fajin prap e kishin bombat nuk përputhej me çka pan gazetarët në vendin e ngjarjes, ku ishin ekspozuar edhe 25 kufoma të tjera të shqiptarëve etnik. Kufomat ishin grumbulluar në korridorin e një klinike. Megjithatë, përveç shkatrimit të një menze të ushqimit, asnjë dëmtim i ri nga bombat nuk vërehi brenda burgut dhe asnjëri nga të sapo vdekurit nuk ishte shtyp, as nuk ishte prek nga pluhuri i betonit që mbulonte dyshemen e menzës. Pra, për misqaru se kjo është shumë e gjatë, do me thonë, kur kanë gju bomba NATO-ja, sëpte kanë shfrytzu rastin me vra Burgosun, edhe i kanë thirrë gazetarët kanë thonë që ku janë 25 kufoma tjera që i ka myt NATO-ja. Edhe gazetari këtu po thotë nuk ishte e vërtet, sepse ata nuk kishin pluhur në trupat e tyre për shembull që ju ka ra godina për mi. Sepse nëse ishin myt me bombave, ata është ishin dashur me konkret djegun ose të pluhrosur prej rënojave që ju ka ra për mi myt. Dhe vazhdon, prap panoja, vazhdon tash me një citat të një personi që ka qenë aty. Naser Husaj, i burgosur politik në burgun e Dubravës, për New York Times, në atë kohë, thot se forcat serbe e përdorën bombardimin e NATO-s për t'u akmarrë ndaj burgosurve shqiptar dhe për ta prezantuar si krim të NATO-s. Edhe citati i tij është nisën me i gjujt burgosunit me automatik. Gjujshin granata përtej mureve të burgut, e një automatik tjetër gjujke prej një bire në mur. 70 veta i patën vrarë. Vazhdon fotoja, para se me vazhdu fotoja është me bold, për këtë masakër deri më sot askush nuk u dënu, edhe në anën e majtë është përshkrimi i fotos, çka kallëzon fotoja. Kur të lexon krejt qëta, ti nuk ki asnjë mundësi me keq kuptu këtu kërgjë. Këtu është shumë e qartë, ndash prej gazetarit ndërkombëtar, ndash prej dëshmitarit, që është shfrytzu bombardimi i NATO-s në burg, për me u vra njerëz që janë konë të burgosun dhe të parë. Dhe kë përmend shifra Naser Husaj, thotë 70 veta i patën vrarë, domethënë veç aty ku i ka pa aj. Ku i ka pa. Domethënë nuk janë 58 janë më shumë. E tash. Pse menon që ndodhi që kjo puna e reagimit? Se Enver Dugolli na e njohim, ai është një njeri që edhe lexon edhe shkruan. Po, edhe është një imbjetum i masakrës të Dubravës. Edhe do me thonë, ai ka mujt me lexu që lexova unë për publikun e këtij emisioni dhe me pa që po, nëse fjalia pas ka një farë problemi aty që prej të vrarëve 48 figurojnë persona të armatosur, kur të lexoj shkret e shet që ky qenë ka një gabim le të themi që s'është sqaruar mjaftueshëm çka ka dashur me thonë. Po, ka thonë aty çka ke dashur me thonë. Po, çka do të thonë kjo figurojnë persona të armatosur shqiptar? Figurojnë, do me thonë që nuk janë të armatosur, po figurojnë. Edhe tash kur e lexon krejt ekspozitën, jo vetëm një pano, kur i këshyr edhe 2-3 tjera, një para burgut Dubravës, një mrapa, ti ki me vrej që çdo dhana pi marrim krejt pi prezantojmë krejt një sene dhe pi marrim krejt prej fondit për drejtën humanitare. Sepse sepse fondi për drejtën humanitare është organizatë e cila ka bërë një listë me krejt personat e vramë gjatë luftës së fundit në Kosovë 98-99. Ata bile shkojnë tutje i përfshin edhe vitin 2000. E tash, Kosova nuk ka listë tjetër, kjo është lista e vetme që ekziston për të vramë. Kosova vetë, shteti i Kosovës, Instituti për krimet e luftës, i cili është themeluar në vitin 2009 e umshel në vitin 2019, nuk e ka bërë një listë të tillë. Instituti që është rithemelu tash në vitin 2023 për i qeverisë Kurti 2, që 2 vjet prap nuk e ka bënë një listë tillë, mendoj që u kon shumë me domosdoshme me bënë një listë tillë, dhe është shumë urgjente sepse 27 vjet pas luftës mos më pas një listë tillë është shqetësuese. E lista kërkon një angazhim edhe një investim të jashtëzakonshëm, jo vetëm monetar, po edhe të ekspertizës. Për shembull, Bosnia-Hercegovina, ku unë kam jetuar 2 vite gjatë studimeve për programin master për drejtat njerëzit në Sarajevo dhe në Bolonjë, në vitin 2005-2006 e ka përfunduar procesin e regjistrimit krejt vramëve. Domethënë 10 vjet pas luftës, me 10 fish më shumë të vramë, se gati 100.000 vramë janë në luftën në Bosnjë-Hercegovinë 92-95, ata kanë përfunduar procesin e regjistrimit të vramëve. Kosova 27 vjet mas nuk e ka kryer ende.
Edhe tash, kur unë i kom bo prezentimin e masakrave në libër, po edhe në ekspozit, edhe tash në website i cili do të përfundoj besoj në fund të muajit prill, mu ka dash me ju referu dikuj, një liste, një burim. Nuk muj për një masakër me marrë një burim, për një masakër tjetër një burim tjetër, për një tjetër kur s'ka burim heq me shku vetë një regjistru, se nuk është detyra jam. Unë kom bo kryesisht desk research, kom bo dhe field research, po nuk kom intervistu njerëz. Detyra jam u kon mi mbledh gazetat, mi mbledh raportet, mi mbledh dokumentet, mi mbledh librat, mi mbledh vendimet e gjykatave në Prishtinë, Beograd dhe në Hag, Tribunalin e Hagës të OKB-s, edhe me prezentu se cilën masakër, se ku ka ndodhë, kur ka ndodhë, qysh ka ndodhë, pse ka ndodhë, kush e ka kry, kur e ka kry, cili ka qenë motivi për me e kry, çka kanë thonë dëshmitar, a ka pas denum për këto apo jo, nëse ka pas, ku jënë denum, Prishtinë, Beograd, në Hagë, fotografit me i prezentu, tekste dhe fotografive dhe kështu me pas një pasqyrë të qartë për se cilën masakër me donat relevante në 3 gjuhë shqip, serbisht dhe në anglisht. Kështu që këtu e pa krejt këtë situatë, kështu unë kam marrë në përfundimin që tu kështu lista, zgjidhja më e mirë për këto është me marrë listën e Fondit për Drejtën Humanitare, organizatë jo qeveritare me seli në Beograd, e me zyre dhe në Prishtinë, e cila udhëhiqej prej zonjës aktivistës së shumë drejtave të njerëzit, zonjës Natasha Kandić. Edhe kur e kom marrë këtë listën, e kom paqin, kjo listë është publike, është në website të organizatës Fondi për Drejtën Humanitare, është listë e publikuar para shumë viteve, tash e kam botu dhe një listë të re, janë 2 lista, lista e vjetër, lista e re, po të dyat janë përmbajtjen e kanë të njëjtë, ke pa edhe vetë. Veç kategorizimi. Kategorizimi dallon, po. Edhe tash se atje është te lista e vjetër është persona të armatosur, te lista e re është ushtar, që është formacionet armatosur. Formacionet armatosur, oruzhane farmacie, edhe këtu është vojnici ose ushtar. Unë kom vendosur me marr listën e Fondit për Drejtën Humanitare të zonës Natasha Kandić, sepse është lista më e plotë, nuk është krejt e plotë. Është lista më e saktë, më gjithë përfshirëse, më e saktë që ka Kosova, po prapë nuk është e saktë krejtësisht 100%. Edhe është më kredibile se lista tjera që mund me konë, sepse ka lista për një masakër ose për disa masakrat, një komune ose të një regioni, po kjo është më gjithë përfshirëse, më kredibile edhe më e saktë, po jo krejtësisht e saktë, edhe kështu do me thonë e kam marrë listën e Fondit, po kur ju kam referu listës së Fondit, është shumë e rëndësishme e thonë këto, në parathanje të librit, në faqe 12, e kam specifiku që në një paragraf, kam thonë që për me përpilu listën e masakrave në këtë libër, kam marrë për bazë listën e të vramëve nga Fondi për të Drejtën Humanitare. Edhe pse burimi e tablum referencial, thëmë parathanjën faqe 12, a i përmban pas saktësi lidhe me masakrat saktuara, nga që individ të masakruar figurojnë aty të regjistruar si persona të armatosur, ndonë se në momentin e vrasjes ishin civil të pa armatosur që nuk rezistu. Edhe tash te burgu i Dubravës, këtu janë 106 vramë. Do me thonë si pas listës të Fondit. Tash qysh i kategorizon Fondi? Thot 58 janë civil, 48 janë persona të armatosur në listën e vjetër, në listën e re thot ushtar. Edhe unë e kom shkru qysh është në listën e Fondit. Tash Enver Dugolli, në librin e vetë thot janë 116. Unë këtu në zyre, kur e kom hartu tekstin para 1 viti e gjysmë për Dubravë, 2 viteve, ma shumë se 2 vite ka, për shembull e kom taku një burgosur tjerë. Njëri prej tyre ka qenë Shaban Beka, prej në Valanit të Vushtrisë, i cili ka qenë i mbjetuar i masakrës Dubravës. Ai më ka thonë që nuk është as 106, as 116, po është 160. Sepse thot unë vetë me dorë tem në një fletore i kom shkru emrat e krejt të vranëve në burgun e Dubravës, po aja fletore thot ka hup mandej kur na kanë transferu mas hyrjes trupave të NATO-s prej Dubravës në Pozharevc dhe në përburgjet të Serbisë. Do unë s'më me marr as Enver Dugollin, as nuk më marr Shaban Bekën, po du të me marrë dikon që është ma gjithë përfshirëse, edhe që është institucion, sikur që është organizata jo qeveritare Fondi për Drejtën Humanitare, që udhëhiqet prej një aktivistet shumë me drejtave të njerit, sikur që është zonja Natasha Kandić. Mirë shumë. Pse Natasha Kandić ka thonë që s'është ashtu? Që ti si ke marrë këto për? Kjo është një pyetje shumë e mirë. Unë e kom qenë i habitur, sepse kjo mundet mu vërtetu. Secili qytetar mundet me u fut listën e Fondit për Drejtën në listën në website-in, në webfaqen, në faqen e internetit Fondit për Drejtën Humanitare. Unë po të ftoj edhe ty me u fut tash,
në website, me shkarku listën, edhe të vjetrën, edhe të rejnë, edhe me e pa që në listën e kësaj organizate që udhëheqet prej zonjës Natasha Kandiq, figurojnë 106 personat vramë Dubravë. 58 figurojnë si civilt armatosur e 48 figurojnë si civilt armatosur. Po, këta nuk kanë qenë civilt armatosur, unë edhe në libër e kom spjegu. Po him pe verifikojmë bashkë, do me thonë qysh mujna me pa qatë pohim të Natasha Kandiqit edhe pohimin tanë. Kur e ka thonë Natasha Kandiqi që shkelzeni s'ka ditë mi lexu dhonat ose s'është e vërtet që na i kena thonë ushtar, kom menu qysh është e mundshme shkelzeni mi ahuq. Edhe kur kom hi edhe kom pa që s'është qysh po thot ajo, kom thonë qysh është e mundshme Natasha Kandiqi me thonë që sen. Edhe tash po du publikut, na mos t'i besojmë as njonit, as këti as asaj, hi me verifikojmë vetë, e shkrujmë HLC viz rdc.org, që kjo është faqja zyrtare e Fondit për të drejtën humanitare në, do më thonë me bazë në Beograd. E keni këtu mundësin me bo shqip, edhe e bëni shqip, se e keni ma let me lëviz. Këtu pra mujna me pa faqen, por na ta shkojmë direkt te baza e të dhënave, ku gjindën të dhënat për cilat na jena të interesum, pra lista për të gjitha viktimat në luftën e Kosovës. Edhe e prekim këtu prapë në fund, liber kujtimi i Kosovës, edhe na hapët lista. Nëse e shihni listën, lista i ka këto kategorit mbi emrin e babait, gjinia, data lindje, statusi, shkelja, data e incidentit, lokacioni i incidentit, komuna e incidentit, prejardhja etnike. Çto të katërtat janë për neve tashti ma me rëndësi, sepse unë po du me bo testin live, do me thonë në qëtë situatë. Edhe te lokacioni i incidentit po shkojmë po e shkruajmë Koshare. Koshare është një betejë që e din krejt në Kosovë. Është një betejë mes dy grupeve të armatosuna, ku ka qenë përshime UÇK-ja edhe Farku, nëse s'gaboj, kanë bashku forcat për herë të parë, edhe kanë luftu kundër forcave të armatosura të asaj kohe të Jugosllavisë, që në Serbisë. Ushtria, po. Edhe arsyeja pse është e famshme është që këtu ju kanë shkaktu shumë humbje forcave serbe, edhe ata shpesh e përmenin nëpër emisionet e tyre televizive si një ngjarje kështu shumë rëndësi. Edhe e shkruajmë Koshare këtu te lokacioni i incidentit dhe menjëherë lista na përditësohet edhe tash i shohim që te lokacioni i incidentit ton kohë shkruajmë Koshare. Edhe i shohim emrat. Për shembull emri i dytë në listë del Ademaj Fatas Mohamed dhe është ushtar. Statusi i tij pra është ushtar. Janë edhe disa civil, janë edhe disa ushtar të nacioneve të ndryshme. Tash përshkojmë te Dubrava. Përshkruajmë Dubrava edhe e shohim. Tash prapë e shohim Ademaj Halit Sadri, një emër tjetër, e ka statusin ushtar. Edhe 5 të partë në qitë listë në Dubravë i ki me statusin ushtar. Pastaj vazhdojnë disa civil, pastaj prapë ushtar, pastaj disa i panjohur, ushtar civil, do më thonë, nëse i numrojmë, dalin qashtu që shike numru ti. 106, vramë Dubravë, datat 19-23. Edhe dalin 58 civil, edhe 48 të personat armatosur, ose ushtar. Pse ke vendos ti me vazhdu me qëtë numër qështu? Po, se në përkrejt masakrat e kom ndjek qëto. Dubrava nuk është rasti i vetëm. Do me thonë, po kështu me probleme janë disa masakra në libër për 83. Jo gjitha, për shembull Likoshani nuk ka problem. Ose familja Bala nuk ka problem. Ose familja Vej Sanxhakov nuk ka problem. Mirë po janë disa, në 70 masakra gjithsej që kam problem me kësej. Për çata e kom spjegu në paragrafin në hyrjet librit që e lexova që për hartimin e listës për masakra ju kom referu listës së të vrarëve të Fondit për drejtën humanitare me seli në Beograd, udhëheqën nga zonja Natasha Kandiq. Listë kjo që është burim referenciali e tablum, do nëse përban pasaktësi për disa masakrat të caktuara. Kjo listë është publike në website-in e tyne, edhe nuk ka sqarime ku është lista aty se për çka është fjala konkretisht, domethënë. Liber te masakra Dubravës, është sqaruar mirë kjo. Kjo liber është shumë mirë. Dëshmova. Për shembull këtu thuhet që sipas HLC-s,
në burgun e Dubravës janë vrarë gjithsej 106 veta. 3 me 19 maj, 34 me 21 maj, 58 me 22 maj dhe 11 me 23 maj. Prej të cilve 48 figurojnë si persona të armatosur shqiptar, kurse 58 si civil të armatosur. Edhe thash, tutje është një paragraf që thotë se me 28 maj 2010, Fondi për Drejtën Humanitare ngriti kallëzim penal në prokurorin për krime lufte në Serbi kundër 34 zyrtarëve të lartë shtetënorë të Serbisë për kryerjen e veprës penale krim kundër popullatës civile. Këta persona u paditën për arsye se kanë planifikuar, organizuar, urdhëruar dhe kanë marrë pjesë në vrasjen e mbi 90 burgosurve shqiptar të paarmatosur. Domethënë është mbi 90 shqiptar të burgosur të paarmatosur, tash thotë këtu. Dhe plagosin e mbi 150 të tjerëve në burgun e Dubravës, me 22 dhe 23 maj. Domethënë, asha këtu është elaboruar me tutje. Mirë po, pse ju kom referu unë kështu të ky paragrafi, se të secila masakër e kom dje këtë linjë. Domethënë, po, për shembull të Prekaz. Lipi akuzave ka qenë edhe Prekazi për në ekspozit. Pse ke futur janë 40 civil dram në Prekaz, kur atje janë 59? Po, por nuk janë gjithë, unë i kom fut vetëm civil të armatosur, edhe kom thëmë për që ata është masakër. Civil të armatosur, civil të vram. E në Prekaz, me datën 5, 6 edhe 7 mars, jenë vra 40 civil të pa armatosur, për që ata figuron 40. Nuk është 59, se 19 tjerë janë vra të luftu. Për që ata neve na duhet, Instituti i Kosovës, Shteti i Kosovës me bo një listë. E jo me mbet në listën e një organizate jo qeveritare, e cila nuk është përfundimtare, po është bazë e mirë. Edhe krejt që këtë debat që u shkaktu, për kundër kësaj fushatet të mërshme që linquese, super agresive, edhe tepër tashpër, ostracizuese, janë zakonisht brutale, për krejt kësaj ka dalë një seni mirë. është bo një debat për listë, po në tutna që ka me mbet këtu e nuk du të me mbet këtu. Na du të me qu tutje këto, edhe listën du të me finalizu. Kjo nuk është proces që bëhet lehtë, nuk mundet me u bë shpejt, edhe nuk mundet me u bë pa investimet mëdha, dhe du të me u bë për një institucioni serioz, shkencor, kredibil, profesional. Edhe në fund kësaj dekade, Kosova duhet me pas listën me të vramë. Nëse këta të burgosur këtu që janë vra, e që në listën e Natasha Kandiqi të figurojnë si persona të armatosur, kanë qenë ushtarë të që kësë 3-4 muaj para se me u burgos, duhet me u specifiku në listë. Edhe duhet me thonë që në momentin e vrasjes kanë qenë persona të paarmatosur. Problemi është që Natasha Kandiq në paraqitje televizive e ka spjegu shumë mirë që është shpjegon ti. Ajo thot, sipas Konventës së Gjenevës, në momentin që personi që është ushtar ose i armatosur arrestohet, ai e hub statusin e ushtarit edhe ai konsiderohet civil. Rregulla e Gjenevës, drejta humanitare ndërkombëtare, pra, kështu. Se listë nuk është tani kështu. Ka mundësi që ajo e din këta shumë mirë, e spjegon shumë mirë në televizor, dhe listat që ajo i ka, që na e dëshmojmë që janë në faqen e tyne. Të dyja, edhe vjetra dhe reja, që janë nësaj të ngjajshme. E vjetra që mundet më marrë si Excel, kjo që është në faqe, se për ata në Excel mund me thonë e keni manipulu, kjo është në faqen e tyne. Edhe është publike, mund është me e citu. Dhe po vazhdon me konë ushtar. Edhe ajo me siguri ka disa limite metodologjike aty, është se njerëzit e kanë deklaru që ashtu, se nuk e di që ka ndodhë aty. Po, mundet me konë që kjo që njerëzit i kanë deklaru ashtu. Kjo është një problem në Kosovë. Po, kjo është një problem. Do me thonë se njerëzit i kanë deklaru që ashtu dhe ajo ka referu që i kanë deklaru familjarët ose dëshmitarët okularët ose të mbjetumt në një masakër caktume. Do me thonë edhe kjo duhet me u sqaru dhe duhet me u përmirësu lista dhe listën duhet me bo Kosova pa e përsëris edhe një herë. Para se me kalute kjo temë, pse është me rëndësi mi pas të dhanat e sakta, kush u vra si civile, kush si ushtar? Çka i shërben kjo Kosovës? Po, duhet me u ditë saktë sepse i shërben kujtesës kolektive, i shërben brezave të arshëm, është nderim dhe respekt për ata që janë vra dhe kanë dhënë jetën për lirinë e Kosovës. Duhet me u bë një dallim mes viktimave civile dhe dëshmorëve të rëndëve për liri. Nuk mundën me u futu dy palët në një test, sado që kontributi dy palëve u konë shumë i rëndësishëm për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Mirë, po duhet me u di që ai që e ka marrë armën dorë, edhe ka shku me vedije, me dek për vendin, për lirinë e vendit vet, ai ka një status tjetër që është dëshmor. Do të thonë një status tjetër, ka një prestigj tjetër në shoqëni, po edhe beneficione tjera. Kurse viktima civile, po ashtu janë shumë të rëndësishme këto, kanë një status tjetër edhe beneficione tjera. Do të thonë nuk duhet me i fut dy palët në një thes, ushtarët me i gjujtë civil ose civil të
ushtarët e rënë ose të dëshmorë. Duhet me kur një listë që e ndan, e bën të qartë, kush janë civil, Ky kush është janë nga dëshmorë. konteksti kështu humanitar, le të themi. Do të thonë na si njerëz duhet mu siguru që e vërteta është gjithmonë. Po ka një kontekst tjetër që është me rëndësi. Puna e evidentimit sakt të njerëzve që janë vrarë në Kosovë. Po, për shkak të padisë që duhet një abo Serbisë. Domethënë nuk mundesh me paditë Serbinë nëse nuk e ke një listë përfundimtare, kredibile dhe profesionale. Për çfarë është shumë me rëndësi që u hap ky debat, edhe pse mënyra që u hap është skandaloze, edhe është një disrespekti për viktimat edhe keqpërdorim i viktimave dhe i të mbijetuarve, i dëshmitarëve dhe i familjarëve të viktimave, po prapë e rëndësishme është që me u shfrytzu që Kosova me hartu, me finalizu listën për krejt njerëz të vrarë gjatë luftës së fundit në Kosovë. Edhe jo veç listën, se kjo libri i masakrave mundet me u qu tutje dhe me u përmirësu, po do të me u bë dhe libra, dokumentar për krejt shkeljet e rregullave të luftës që i ka bë Serbia. Libër të njëjtë do të me bë për vrasjet e targetuara të intelektualëve si Bajram Kelmendi, Femi Agani, plot tjerë, Shajb Agim Hajrizi, kështu me radhë, po do të mu bë edhe për përdhunimet një libër i veçantë, do të mu bë për shkatërimet, për dëbimet, për vrasjet e kafshëve që besa, do më thënë për gjitha shkeljet që i ka bë Serbia gjatë vitit 98-99. Po kisha me shtu visi edhe një sen nëse mlehen, që kjo që ka ndodhur me Dubravën ka ndodhur edhe me disa masakra tjera, unë e përmenda Prekazin, por një rast shumë do me thënë, signifikativ. Për mendimin tim është Kotlina, një fshat në Kaçanik, cili ndodhet mes kufinit Kosovë-Macedoni, ku janë vrarë 26 civil me datën 24 mars 1999, 26 civil shqiptar prej forcave policore ushtarake serbo-jugoslave, edhe në listën e Fondit për Drejtën Humanitare që u digjet prej Natasha Kandishit, veç 15 figurojnë si civil vrarë. Dhe me thënë 11 figurojnë si ushtarë të QK-s. Mirë po, që shë spjegoj edhe në libër, sikur për Dubravën, edhe për Kotlinën, kjo nuk ka qenë e vërtetë, se të vrarët kanë qenë gjithë civil. Dëshmitari i kësaj masakre, Hasbi Loku, i cili e ka pa krejt masakrën të ndodhë, edhe e ka pa me sytë e vetë, që ata 26 civil shqiptarë të vrarë në Kotlinë kanë qenë të parmatosur, kanë qenë të pa uniformum, edhe nuk kanë rezistu në asnjë letar. Edhe ai ka dëshmuar në tribunalin e Hagës për Jugosllavinë, në rastin kundër Slobodan Miloševićit, ish presidentit Jugosllavisë, dhe në dëshminë e tij e ka shpjeguar në mënyrë fenomenale masakrën e Kotlinës. Mirë po, çka ndodh këtu? Miloševići mas dëshmisë tij janë nxjerrë një fotografi i Hasbi Lokut dhe thotë që i thotë gjykat e pyet Hasbiun, i thotë që kjo fotografi këtu është në fshatin Kotlinë, po aty është monumenti për të vrarët në Kotlinë, ku 11 figurojnë si ushtarë të QK-s në monument. Thotë, a është ky monument për ushtarët e vrarë të QK-s në Kotlinë në 25 mars? Dhe Hasbiu pështetet për morje dhe thotë, po. Edhe Miloševići mandej thotë gjykatës se shena nuk kemi vrarë civil të pafajshëm. Na kemi vrarë persona të armatosur. Që me konventën e Gjenevës mas e lejohet. Lejohet, po. Kështu që kjo është gabimi, njësoj ka ndodhur edhe te Reçaku. Në listën e Natashës në Reçak me 15 janar figurojnë 51 persona të vrarë. Krejt bota e din që me 15 janar 1999 forcat policore serbe i kanë vrarë 45. OSBE-ja ka raport për këtë. Po, dhe në liber e kom përmend këto 45 civil shqiptar të parmatosur. E tash, në listën e Natashës janë 51, prej tyne janë 37 civil, kurse 14 janë ushtarë. Do me thonë, listën e Natashës figurojnë 37 persona të parmatosur të vrarë në Reçak. E kanë qenë 45. Për që ata duhet këtë listë me e marrë, kjo është një bazë shumë e mirë, na duhet me falenderu fondin, edhe Natasha Kandishin për punën që e ka bërë në këtë listë, se kjo është projekti kryesori i zonës Kandish, por natyrisht edhe për punë tjera që i ka bërë në dokumentim të krimeve të luftës, edhe me e qu tutje. Kosova, instituti duhet me validizu këtë listë. Nuk bën Kosova me pas listë një OEQ-je. E përmene Tribunalin e Hagës. Kandiçi ka thonë në për emisione televizive që libri ka shumë gabime, ndër të tjera edhe për faktin që si referohet për shembull dëshmive dhe dokumenteve të Tribunalit të Hagës. Unë jam shumë i interesuar me i ditë gjitha vrejtjet që i ka, jo vetëm zonja Kandiç, po kush do të qoftë, edhe ato mi përmirësu në website. Mi vonë deri më sot, nuk kam gjetë asnjë vrejtje konkrete me pikë mbi i, cilën kisha me mujt me inkorporu në ribotim të librit, nuk kemi ndërmend me bo, po në website. Është website edhe s'ka kuptim me bo. Mirë pas një vrejtje. Me thonë vetë që, me pretendu vetë që libri ka pasaktësi, nuk e thonë kush është, vetë një etiket. Cilat janë ato? Kur e konkretizan, nuk i referohet Tribunalit të Hagës,
atëherë Që kjo është konkrete. po kjo është më konkrete. Edhe tash, në shumicën dërmuese të masakrave që prezentohen në këtë libër, prezentohen edhe vendimet e gjykatave. Do me thonë, pothuajse në përse cilën masakër prezentume në këtë libër, ose ka referencë një vendimit një gjykate në Kosovë në kohën e Unikut, në një gjykate në kohën e Uleksit, ose të një gjykate në Kosovë që ka ndodhur gjaty në 4-5 vitet të kësaj dekade, ose i referohet një vendimit një gjykate të lartë për krime lufte në Beograd. Pothuajse në secilën masakër, unë i referohem vendimeve të Tribunalit Penal Ndërkombëtar në Hag, themelum prej OKB-s, kur i prezantoi masakra. Kjo mund ka shty me dyshu nëse Natasha Kandiç që ka lexuar krejt librin. Sa ajo ka folë edhe për ekspozitën, po unë dyshoj që ajo ka pa ekspozitën. Domethënë, unë jam interesuar me i pa krejt vrejtjet, sepse kështu përmirësohet libri në formën e website-it. Për mua kon komplet e habitshme, e çuditshme që deri më sot nuk kam pas vrejtje konkrete me pika mbi. Kjo është gabim, kjo është gabim, kjo është gabim, kjo duhet përmirësohet, kjo duhet, po vetëm kështu etiketa edhe vrejtjet generalizuese. Do me thonë, ti e ke përdor listën e saj dhe lista e saj është publike dhe është e vërtet saktësisht çush e ke përdor ti listën e saj, asnjë numër nuk ndryshon. Kjo është e para. E dyta, ti u ke referu Tribunalit Hagës sa herë ka qenë e mundshme se jo për gjitha masakrat është përmend në libër, e ajo ka thonë të kundërtën. 2 herë më rezulton Natasha Kandiç të thonë sene të pavërteta lidhur me një situatë që është shumë e ndjeshme. Natasha Kandiç unë i kam 36 vjet, ajo i ka 36 vjet aktivizëm në të drejtat e njerëzit. Unë më inspiruar mbi saj. Po ashtu, kur i kam bërë 18 vjeç, jam inspiru shumë qysh një gru sërbe dhe një aktiviste sërbe angazhohet edhe rrezikon vetën në vendin prej nga vjen në Serbi për me folë për krimet që janë bërë në emër të saj dhe të popullit të saj nga shteti i saj. Edhe çka ku mësuane si aktivisti i drejtave të njerëzit është që drejtat e njerëzit janë të parat. Domethënë, kur na i shohim ato në rrezik, si aktivista mas pari reagojnë për drejtat e njerëzit. Ndërto është edhe liria e fjalës, e shprehjes, e drejta për jetë, mos flasim. Çato ditë ka qenë super evidente që ndaj teje është udhëheq një fushat linçuese, ostracizuese, një shkelje e ronë drejtave të njerëzit sa i përket lirisë shprehjes, se në fundit ti mundesh me bëni një ekspozit komplet kontroverse dhe me thonë çka do që ti don. Edhe ky s'ka qenë as qëllimi as rasti, bile këta ka thonë edhe vetën Verdugolli, ka thonë na nuk duhet mi linçu njerëzit, kanë plot njerëz kanë thonë që pavarësisht çka ka mujt me ndodh, nuk duhet me bë çka kena bë. E vetmja që nuk ka bë një gjë të tillë është aktivistja e drejtave të njerëzit, Natasha Kandiç. Kjo për mua ka qenë skandaloze, shokuese, edhe unë pikë kësaj situate dal me shumë pikë pyetje për plot sene në Kosovë. Po ama për një sen e kam shumë të qartë që panoja e ekspozitës edhe libri janë konë të jetë preciz në gjithë shka që e kanë thonë. Pyetja em tash për ty është. A kiti qëtu në i gabim lidhur me qatë pano specifike të ekspozitës? A këshe mujt me bo diçka ma mirë në pano që mos me ndodhë që këtë që? Nështë kësha mi bo 2 intervenime për me kufizu komplet mundësin për mu kes ledzu, kes interpretu prej kujdo, qofë si do mësh prej Dasha Këqinjve. Do me thonë, me specifiku që është figuroj në listën e fondit, edhe me specifiku si kur të masakra tjera, ndështë që këta nuk kanë qenë persona të armatosur, po kanë qenë të pa-armatosur sikur se të gjithë tjerë, sikur që është të spjeguar te Reçaku, sikur që është të spjeguar te panoja e Kotlinës, te panoja e Prekazit e kështu me radhë. A njihësh keq? Po, edhe çka kemi u thonë njerëzve që sinqerisht janë prek se kanë menu që ti jetu i shërby, qysh të ishin ata agendave të sërbisë? Jo, unë e besoj që shumica dërmuese e qytetarëve, edhe ata vetë që e din që unë nuk i kom shërby agendën e sërbisë, edhe ata vetë që e kanë organizuar këtë fushat, e kanë orkestru, e din që nuk është ashtu, po e kanë keq përdor për mi mshu kryeministrit Kurti, të më përdor mua të më bë tabel qitje.
Dhe me thonë, kjo më ka do shumë e ultë, më ka do kjo fair, jo korrekte, sepse ti mund është më mshu mu për gjithë shka, me idenë që mi mshu kryeministrit Kurti e me rëzupi pushtetit, është në rregull bën qa dush. Po jo me e përdor një sistemit ndihshme, si kur që është masakrat, vrasja e civilve, kështu me radhë. Dhe me thonë, qka që e ke nalë një ekspozit? Pse mos me thonë, ata marim që to ta këshyrim, ta specifikojmë, ta sqarojmë pak, edhe të vazhdojnë ekspozita njerëzit ta shohin e të mësojnë. Sepse një qëllimeve kryesore kësaj ekspozite u konë mi nderu viktimat, mi nderu familjarët e viktimave, mi nderu të mbijetun, edhe mi eduku brezat e tashëm se çka ka ndodhur në 99-98 në Kosovë, sepse shumica dërmuese e brezave të ri që kanë lind mas luftës nuk e kanë idenë se çka ka ndodhur në 98-99. Por, kisha me shtu edhe një send tjetër, që mu m'vjen shumë keq për krejt këto që ka ndodhur, dhe shumë njerëz kanë qenë të prekun sepse kanë rrë pjesë e kësaj propagande, edhe kësaj fushate ekstra ultra super linquese, ostratizuese, jashtëzakonisht brutale, tepër tashpër edhe agresive, e çka m'vjen keq edhe më shumë është që kësaj fushate të ashpër ju ka bashkuar edhe një aktiviste e shumë e drejtave të njerëzit, sikur që është zona Natasha Kandić, e cila është bë palë me partitë politike opozitare që e kanë orkestruar këtë fushat, me mediat që kontrollohen prej tyne, edhe me disa anëtar të organizatave jo qeveritare që kontrollohen prej këtyre partive politike opozitare. Qëllimi i krejt kësaj fushate u kon me denigru punën tëm 20 vjeçare për drejtat e njerëzit, me tekst veçantë me denigru punën tëm për 5 vjet për masakrat në Kosovë. Fillim, kur kanë fillu sulmet, akuza kryesore që ma kanë bo orkestruesit e kësaj fushate denigruese, ka qenë se i ko marrë dhanat prej një organizate jo qeveritare në Serbi që udhëheqet prej një serbeje, e që është Natasha Kandić. Mirë po kur Natasha Kandić ka fillu me reagu edhe me thonë që unë se kom thonë të vërtetën, e që dëshmove ti ma herët unë e kom thonë të vërtetën, s'kom rajt kur gjë, se në listën e saj për Dubrav figurojnë 58 civil vram, shqiptar, edhe figurojnë 48 persona të armatosur ose ushtar shqiptar. Kur ka fillu Natasha Kandić me reagu dhe me më kundërshtu, atër këta kanë fillu me përdor Natasha Kandićin. Dhe me thonë, mandej Natasha Kandić u bëhe minjit edhe fillun me intensifiku fushatën ostracizuese kundër meje. Dhe me thonë, kjo për mu u konë shumë e çuditshme. Edhe aja që më ka bo shumë përshtypje u konë që fakt, unë nuk du me besu që Natasha Kandić, krejt këto, e ka bo me vendije. Nuk du me besu që ka pas qëllime jo fisnike ndaj meje dhe ndaj librit tem. Sepse kishte me qenë skandaloze që një aktiviste shumë e drejtave të njerëzit me dalë kundër një projekti dhe me dalë kundër një aktivisti drejtave të njerëzit dhe mi kontribu një fushate linquese, ostracizuese dhe agresive. Mas krejt që saj, janë disa zëra, disa persona që e kanë rujt momentin, edhe kanë godit librin. Për mu si aktivist është me rëndësi, që ky libër është me rëndësi jo për shkak që e ke botë. Jo, vetëm një sekond me të ndërprej, më falë. Tu në kund disa grupe që e kanë sulmu. Një grup e ka sulmu se Piza na i kallëzën rezultatet, nuk kanë arritë edhe me e kuptu edhe nuk dojnë me e kuptu. Dhe me thonë e bojnë prej likësis kështu edhe i mshojnë librit edhe mu për shkak të likësis, që okej, në rregull është. Një grup tjetër i mshon për shkak të paditunisë. Dhe me thonë nuk e. Edhe një grup tjetër janë të hatërmbetun kështu, dikush për shkak se nuk i kum shku në intervizë, dikush sepse jem futur në fushën e tij që është drejtësia tranzicionale, dikush tjetër për shkak se kom kritiku librin e tij ose kom kritiku projektet e tij, dikush tjetër për shkak të ndaj polemike që kemi pas nëpër debate të ndryshme, edhe kështu. Për mu është me rëndësi libri, jo për shkak që ke shrutit thash, po për shkak që është me rëndësi bota me ditë çfarë masakra janë bo në Kosovë dhe kush i ka bo e çysh janë bo. Edhe frika jam kryesore gjatë atyre ditëve ka qenë çka ndodh tash me librin. Dhe a mujna na me besu prap që libri është falet. A mujna ne me ble prap një libër, këta shkurt kthena në Finland, ku po studioj, mi ha që profesorit tam, si dhurat, mi thonë që nëse do me mësu diçka për Kosovën, për mu, e shkon me rëndësi ti me ditë që ta për Kosovën. Po, patjetër. A muj me bo që ta, edhe që shumë garantën të që muj me bo. Po, garantoj sepse deri tash nuk ka pas asnjë vërejtje konkrete për librin për i kërkujt.
me qatë sa unë kom mujt me i përcjell. Asnjë me pika mbi, mungon kjo është e pasak, kjo është e pavërtet. Domethënë gjithçka është, nuk po them që s'ka gabime. Kom gjetë disa gabime dhe vetë që janë të vogla kështu, për çata po e bëjmë website-in. Po deri tash unë për njerëzve që kanë kritikuar publikisht nuk kom gjetë vrejtje. Kushdo që gjen vrejtje, kisha më qenë shumë mirënjohës për këto. Domethënë, dëshmia më e mirë që ky libër është me vlerë, jo pse e kumbon, po pse kom punu me përkushtim dhe pse është vlerësu prej njerëzve eminent në qendrat ndryshme evropiane e botnore. Ky libër është promovu në Graz, është promovu në Vjenë, është promovu në Berlin prej një instituti sikur që është fondacioni Heinrich Böll Stiftung, është promovu në Stuttgart, është promovu në një universitet në New York, në Luxemburg, në Zürich, në Gjenevë, në shtatë. Dhe kjo është një pjesë arsyeve pse shumë urrejtje për librin dhe për autorin e librit për shkak të suksesit dhe të promovimit ndërkombëtar. Kanë shkruar gazeta të ndryshme evropiane, kanë folë gazetarë të gazetave të ndryshme evropiane, për shembull gazeta më e njohur gjermane, Frankfurter Allgemeine Zeitung, korrespondenti i saj Michael Martens e ka vlerësuar në superlativ librin në një recenzion që e ka butur në këtë gazetë, ose redaktori i gazetës në Zürich Zeitung, ose para disa ditëve kishte një recenzion në një gazetë spanjolle, ku një gazetar spanjoll e vlerësoi që jashtëzakonisht lart. Mirës na ka njohur Spanja. Po, ka pas domethënë diku rreth 20 recenzione në superlativ për librin, po unë mendoj që më i rëndësishmi, më i jashtëzakonshmi është ai profesori të Universitetit të Oxfordit, edhe unë mendoj që kjo është arsyeja kryesore pse ju ka dhimbë më shumë të njerëzve që e kanë orkestruar këtë fushatë kundër meje, është recenzioni i profesorit të Universitetit të Oxfordit, personit i cili konsiderohet në Britaninë e Madhe një prej mendjeve, për mos me thonë mendja më e ndritun në Britaninë e Madhe, njësi 22 gjuhëve të huaja, Noel Malcolm, autori i librit Kosova një histori e shkurtër. Çka ka thonë Noeli për këto? Noeli ka dhënë një vlerësim të shkurt, por shumë domethënës për librin, i cili gjendet në kopertinë në anën e pasme të librit në të 3 gjuhët, është në shqip, serbisht dhe në anglisht. Edhe kur t'ja jap këto profesorit tonë në Universitetin e Helsinkut, besoj që ka me qenë një vlerësimi që e ka bërë Noel Malcolm, ka me qenë aja që ka me i bo përshtypje dhe ka me intrigu profesorin për me u fut tutje dhe me lexu këtë libër e me mësu. Për lexoj edhe për publikun. 98. Kjo është një vepër tejet mbreslënse dhe jashtëzakonisht e rëndësishme. Me një qetësi objektive dhe për kushtim të imtësishëm ndaj provave, Shkëlqen Gashi paraqet hollësitë e 83 masakrave të kryera në Kosovë gjatë konfliktit armatosur. Këto, siç thot ai, nuk janë të vetmet masakrat të kryera, por janë ato për të cilat është e mundshme të jepet një përshkrim faktik i asaj që ndodhi, si dhe i numrit të viktimave. Numri i përgjithshëm ka përcen shifrën prej 3400 vetash. Shumica dërmuese ishin shqiptar, por Gashi nuk janë anashkalon këmbësitë e tjera. Hollësitë e ngjarjeve janë të rënditse në secilin rast, por më shqetësues janë nga pikpamja morale është numri i madh i masakrave për cilat përshkrimi i autorit përmbyllet duke nënvizuar se askush nuk është gjykuar a dënuar për krimet. Ky është libër që do të vlerësohet lart nga historianët, por që duhet të lexohet edhe nga të gjithë juristët, diplomatët dhe politikanët në Kosovë e jashtë saj që synojnë të kuptojnë se çfarë ndodhi gjatë luftës në Kosovë. Sir Noel Malcolm, bashkëpunëtor i lartë shkencor, Kolegji All Souls, Universiteti i Oxfordit. Mas krejt që saj, çka mësum? Po, mësum që duhet me e bo listën urgjent, që nuk kemi listë, e kemi një listë që nuk është gjithë përfshirëse, nuk është e plotë, edhe që duhet urgjent me u bo kjo listë, që se na duhet për me nderu viktimat edhe për me padit Serbin në një të ardhme për krimet e të mërshme që i ka kry gjatë luftës 98-99, që kjo është e para. E dyta, mësum që nështë nuk është mirë me rajt publikisht, nuk është mirë me shpif, edhe me thonë për shembull që Shkëlqen Gashi nuk i përmend kërkon vendimet e gjykatave në librin e vet, se kjo nuk është e vërtetë. Mund është një search me bëj tash në PDF në libër që aty që e ki, edhe ki me pa që gjykata përmenet me dhjetra, për mos me thonë mbi 100 herë përmenet në gjykata vendore, rajonale dhe sidomos tribunali i Hagës. Nuk është mirë me thonë që Shkëlqen Gashi listën e të vramëve nuk ka ditë me lexu, sepse nuk është rocket science, kjo nuk vjen njohuri të jashtëzakonshme për me ditë me lexu një listë në Excel edhe me filtru.
vramt edhe me pa që në burgun e Dubravës, si pas fondit për drejtën humanitare, janë vra 58 civil të paramatosur dhe 48 civil të armatosur shqiptar, si pas listës e fondit. 48 ushtar. Ushtar, po. Civil të armatosur. Ose civil të armatosur, ose po, pjesëtar të formacioneve të armatosur. Dhe me thonë nuk është mirë me shpif. Kështu, edhe tjetra që është shumë e rëndësishme, është mirë me mësu me bëjt debat dhe me debatu për probleme, për çështje edhe të ndjeshme edhe të pandjeshme, e jo me bëjt fushata shpifse, fyse, denigruse, me nxit kampanja politike për ndjekje, me i përdor organet e drejtësisë, sikur që janë prokuroritë, gjykatat për me i përndjek njerëzit politikisht. Ti çka mësove? Unë që mësova është që du të me bolistën, ta thash, po unë mësova një send shumë të rëndësishëm që sistemi drejtësisë është komplet i prokuroria është komplet e kapun, dhe që është bëni përshtypja pretendimi i prokurorisë, dhe më thonë, me e thirë dikon në intervjist, për shkak se ti po konsideron që e ka prish rendin edhe qetësinë publike dhe ka nxit mosdurim. Mosdurim nuk ka nxitën. Mosdurim ka nxit ata që kanë orkestru fushatën linçuese, denigruese, ostracizuese ndaj me e-jon. Tjetra, aty thot, prokuroria pretendon që e ka deviju rolin, rëndësinë dhe të vërtetën për luftën çlirimtare. Nuk ka monopol mbi të vërtetën. Mas bashkë se kam bëu këtë sen, nuk e kam relativizu dhe nuk e kam deviju të vërtetën e luftës çlirimtare, po edhe me pas deviju, kjo është absolutisht absurde, edhe është tërësisht jo ligjore ti me intervistu dikon për një pretendim të tillë. Po ministria, tu tash po na mungon veç edhe me kriju një ministri të vërtetës. Kjo është domethënë skandaloze komplet. Mandej e mëson për shembull që në mënyrë komplet jo ligjore bastiset shtëpia jam, pa pas një urdhër të prokurorit, se mund nuk më është gjykatës, pardon, se mund nuk më është prezantuar urdhri gjykatës për me bastis shtëpinë. Ose konfiskohen sa në pa urdhër gjykatës, sikur që është telefoni, laptopi edhe libri, para menon me konfisku libër. Çfarë skandali? Prokuroria, shekulli 21, viti 2026, konfiskon libër. Prokuroria e Kosovës e ka konfisku librin masakrat në Kosovë. Edhe që shikum thonë edhe prokurorit, mere këshyre qitë libër, nëse gjenë veç një dëshmi, sa do të vogël që ky libër i shkan për shtati i Serbisë, po e tërhjeki prej tregut krejtë dhe po kërkoj falje. Po ti në nivel kështu kejt personal, ke kalu që 2 herë, kjo është hera 2 që ti kalën që si situata, edhe... 2 trona, se si situata kështu kom kalu... Qëto që i manë me në kejt publiku, që kam sove ti në nivel kejt individual personal, a kështë mujtë me bodi shka ma mira, ma keqa? Po, gjithherë për këtyne fushatave mësën, edhe për jansojt viti 2021 mësën, që dush me konë nështë pak ma i kujdesshëm, me lënë ma pak mundësi për kësë interpretim, të e pas parasysh që kur je zo kritik kështu edhe kur kritikon shumë për paregullësite, pa drejtësite, dhe do më zëshmërisht ki edhe armet shumë. Edhe ata me nëzispresin me të gjetë edhe një gabim, ose edhe një sikur gabim. Edhe një diçka që do këtë si gabim, me hiperbolizu edhe me inicu fushata linçuese. Kështu që kjo është mësimi, nështë me qenë ma i kujdesshëm edhe me lënë sa ma pak për mos me thonë hiç mundësi për me të kesh interpretu dhe kesh kuptu e kesh lexu. E fundit, a friksohet Shkëllë Zangashi? Jo, absolutisht. Nuk friksohem prej askujt. Mos haro, unë këmë bu biografi për Adem Demaci, njerin që është personifikim i guximit. Nuk përthëm që jam i guxim shumë sa aj, po modele kam Adem Demaci. Kështu që nuk kam arsye edhe me u friksu, sepse nuk këmë bu kur gjë keq. Krejt që këmë bu, krejt aktiviteti jam publik prej vitit 2003-2004, është në dobi të interesit publik. Detyra e me intervistimit mbaraj, tash është detyra jote me mbyll emisionin. Faleminderit shumë rënë për këtë bashkëbisedim, shikues të nderuar, ju falenderoj shumë për vëmendjen, natën e mirë shihem në emisionet e radhës të Nervit.